Unë jam Fran Margjoni, jam mirditor, por i banoj këtu në Lezhë. Jam një ndër të persekutumit e djeshëm edhe të sotëm, ma mirë me thënë. Tashti, zoti kryetar, ne si Lezhë, njëherë të urojmë mirëseardhjen, plus asaj gëzuar vitin e ri si kryetar partie, si kryeministër nesër. Tashti, demokratët në kohën e demokracisë kanë qenë në burg e në internim, kur u fut demokracia, po megjithatë, ne prapë jemi shoqatë se kemi parti me dy anëtarë edhe quhet parti, kurse ne jemi shoqatë me shumë, me mijëra persekutue në Shqipëri. Prandaj, unë me thënë drejtën, jam një ndër ata, po daja im ka qenë edhe si punë themelues i partisë, jam nipi i Zef Nocit, Mirditë. Kështu që, zoti kryetar, ne kemi fitu si Lezhë në Shqipëri, falë deputetëve, falë Gjin Gjonit, Agron Gjekmarkajt, edhe krejt deputetëve. Ne jemi të fituar në Shqipëri, kemi edhe bashkinë e Mirditës e kemi të fitume. Prandaj, ne me thënë drejtën jemi pak të nënvlerësuar se jemi pa kryetar partie legjitim, por ne e duam kryetarin e partisë, e kemi kryetaren, në fakt Donika Ndojnë, po do ta votojmë që ta kemi kryetare të përhershme. Tashi, për mos me u zgjatë shumë, me thënë drejtën, nesër me na pas pak parasysh ne si Lezhë, edhe si qark, sepse jemi shumë të përmbytun, kemi shumë halle, nuk kemi shkolla, shkollat janë, por nuk kemi nxënës mrena, nuk kemi të ri, ma i riu në shtëpi teme jam unë. Ale, ju falënderoj. Kam kërku disa herë me ju taku në zyrë, po nuk ma dhanë mundësia, qejf kam pas me ju taku, zoti kryetar. Ju përshëndes. Faleminderit. Po. Ja, një ndërhyrje të zotit Berisha. Për ndërhyrjen. Faleminderit shumë për mbështetjen. Ju garantoj se së pari Mirdita dhe i gjithë veriu, e kam thënë dhe e them këtu, është në një shkallë diskriminimi të atillë, sa nuk ka regjim. Edhe Enver Hoxha që e konsideronte zonë armike, kush e lexon në atë kohë, por diskriminimin që i ka bërë Edi Rama veriut, nuk ia ka bërë kurrë një kryeministër në histori. Dhe pa asnjë diskutim, që shpërndarja e të ardhurave, e buxhetit, do të jetë më e drejta që mund të bëhet. Veriu kontribon, kontribon me pasuritë e veta në buxhet të paktën 10 herë më shumë se sa ç'merr. Është një shfrytëzim i egër. Për sa i përket përmbytjeve, tani nuk ka dyshim që shirat e mëdha edhe krijojnë. Por në mënyrë absolute, e gjithë infrastruktura që ndërtohet pikërisht për të përballuar shirat e mëdha dhe përmbytjen, ka qenë në tërësi jashtë funksioni, sepse çdo qindarkë që caktohet për mbajtjen e saj shkon në xhep dhe jo në punë. Ndaj dhe ky, pas kaloi një javë të përmbytur dhe mblodhi atë që quhet Komiteti i Emergjencës. Dhe nuk e shpalli gjendjen e fatkeqësisë natyrore apo emergjencës natyrore, se po ta shpallë duhet që me duhet të kompensojë një me një damet e krijuara. Po ta shpallë. Ndaj dhe nuk e shpalli. Pra, servir mashtrime edhe në këtë fatkeqësi natyrore, do ta kalojë me mashtrime. Për sa i përket nuk mund të ketë mëdyshje, ju vetë do zgjidhni kryetarin me votën tuaj siç jemi të përcaktuar në mënyrë përfundimtare. Vendimmarrja është e anëtarëve të Partisë Demokratike, është e juaja. Faleminderit. Po, zotëria këtu? Vetëm prezantoni ju. Dhe doktor, për mbas Kash Patel jeni më informuari në Shqipëri. Desha të pyes, si e ka emrin klinika e burgut të Fierit, ajo që mbjell flokët? Dhe pastaj personazhe që dalin kanë sukses paralel politik me të njëjtën sigël të partisë. Edhe dyta, kush është ai ai hajvani që akuzon Shqipërinë si vendi më i korruptuar në botë? Ai hajvani amerikan, e kam llafin. Faleminderit. Tani, dy fjalë do t'u them. Kjo parti ka qenë dhe do mbetet parti e mendimit lirë, e mendimit hapur, por u t'jap ty fjalën e nderit, që kurrë, kurrë, nuk do mund ta marrë kush këtë për interesa personale e vetjake. Ata që e bën këtë, ata u shuan emri i tyre, nuk është më. Partia Demokratike është parti e idealeve, aspiratave dhe e moralit të ndershëm të qytetarëve shqiptarë. Por kjo parti nuk është kurrë parti as e lejeve të ndërtimit, as e pallateve pa leje, as e fshehjeve të krimeve. Gabon ai që mendon. Ai që kujton se mundet të bëj të mund të ta themi të lulëzoj në këtë mënyrë, ai gabon. Jo, nuk luftojmë ne, për ne jemi parti ligji, parti kushtetute, parti normash, pas, për asnjë nga këto. Jo. Dhe një gjë jemi këtu. Ne jemi dhe në një analizë, edhe një debat, dhe ta bëjmë të hapur, sepse asnjëherë s'duhet na pengojnë rrethanat të shohim realitetin me sy, të kritikojmë, të propozojmë, sugjerojmë. Kjo nuk mund të ndodhë në këtë parti. Ishte një periudhë, ja u them unë ju këtu se kam fare të fshehur, ishte një periudhë kur ne po punonim për të mbrojt votën. Cila ishte kjo? Edi Rama po bënte çdo gjë të ndryshonte raportin. Po përdorte të gjitha mjetet, të gjitha lobinget, të gjitha fuqinë monetare. Ne po bënim gjithçka të mbronim votën tuaj. Me fakte, me dokumenta, pa asnjë lloj, asnjë mjet tjetër. Dhe ne nuk mund të jepnim atij asnjë armë, asnjë lehtësim, asnjë ndihmë kundra nesh. Me këto. Tani, debatet i kemi të hapura. Po një gjë, në qoftë se ti vrapon për interesa private edhe flet në emër, ti do përfundosh një lloj si ata tjerët edhe pa asnjë emër. Nuk të ka borxh kërkujt kjo. As Sali Berishës, Partia Demokratike nuk i ka asnjë borxh. Ne i kemi borxhe njëri tjetrit, ne kemi detyrime ndaj njëri tjetrit. Ne qëndrojmë në norma morale që i besojmë dhe që i kemi. Tani, je me mua këtu po, shumë mirë, diskutojmë, bëjmë. Hop, shkëputesh e ecën me vrap, po shko ku dush, pastaj. Nuk është e ajo. Po kjo kështu është, a kupton, po si, si mundet, a kupton. Jo, po më më, po. Pra, thash, as, asnjë lloj efekti, asnjë lloj fare, zero. Tek ajo zonja aty? Ajo gruaja aty. Mirëmbrëma, unë jam Flora Shabi. Mund Dhe Faleminderit. duke i uruar Partisë Demokratike për festën, ose më mirë ditën e krijimit të saj, dëshirojmë që të jetë sa më e fuqishme dhe sa më e, e vazhdimësi të jetë e, të mos themi kur mrapa, dëshirojmë. Kjo është dëshira jonë. Unë si një ndër përfaqësuesit të Partisë Konservatore të rrethit Lezhës dhe ish këshilltare e kësaj partie, duhet t'i them edhe një dy fjalë. E, dashta të bëj disi një pyetje më shumë. E, deri kur, zoti ish president, populli voton, poplla, e, vota e popullit nuk mbrohet, nga cili anë duhet mësy populli, sepse kjo votë ne gjithmonë fajsojmë kundërshtarin. Po kur ne votojmë, populli kujt duhet t'ja drejtoj këtë këtë drejt dhe edhe si si pjesë e kësaj popullate këtu, duhet të them që populli i Lezhës gjithmonë, siç e dim, është qenë demokrat. Dhe shumë padrejtësi po bëhen kësaj zone. Njëri, jo, po ky është demokrat e s'dua ta mbroj, nuk dua ta mbështes kyt, nuk duhet të investoj atje apo këtu. Fal Zotit diçka ka fillu të lëviz, por shumë larg jena rreth kësaj. Deri kur dua, duhet të, të mendojmë që ta mbajmë këtë pushtet? O, ose ky pushtet pse duhet të qëndroj kur populli nuk e do? Atëherë kujt do t'ja kërkojmë llogari na, si popull, derisa na votën tonë e japim, aty ku duhet. Faleminderit. Faleminderit. Tani, ju e shtroni drejt pyetjen, problemi është kjo, ky pushtet, ose do t'jap një përgjigje me një deklaratë të një parlamentari shumë të shquar europian në parlament. Ai u tha të pranishmëve se në Shqipëri, krimi i organizuar nuk lejon rotacionin e pushtetit. Pra, krimi i organizuar shndërrohet në votë dhe vota shndërrohet në krim. Dhe ndaj dhe ne jemi në këtë moment historik. Në një moment të një përballje të madhe me një qeveri që ka zero legjitimitet. Qeveria që vjedh, që shkelmon votën dhe zhvillon farsë. Qeveria që kapet duke vjedh qindra milion. Ajo nuk meriton asnjë minutë në pushtet. Prova është e jona. Prova është e jona. Po unë kam besim të madh se ne këtë provë do ta kalojmë me sukses. Dhe ne do të bëjmë që shqiptarët votojnë të mirë. Mirëmbrëma, Po. gëzuar festën, unë quhem Frrok Mekzedaj, vi nga lagja Nënë Tereza, kryetar seksioni prej 27 vitesh. Unë kam tre pyetje, zoti Berisha. Pyetja e parë, si nuhatës i mirë i politikës si je, e ke nuhatën e fije se keni shumë shkëputje nga baza, do më thënë u deshën 8 muaj, Ja, një moment, një mo, një mo, Ti- ti fol për një veten, moment, po flas për Ta veten. mbaroj fjalën ju. Keni shumë shkëputje nga baza prej u bën 8 muaj që nuk. Nuk kemi kontakte me bazën, sepse kjo baza, kjo po e mban Partinë Demokratike gjallë. Shkë, ka, shkëputje. Dhe unë besoj se kjo është jo faj jot personal, po keqinformimi që bëhet nga që nga numri 2 i Partisë Demokratike dhe më poshtë. Dhe kryesisht drejtuesit e qarqeve, sepse drejtuesit e qarqeve janë të emërum, janë në lista të mbyllura dhe nuk besoj se nuk i njohin mirë as demokratët. Dhe pyetja e dytë është Pyetja e dytë. Primaret, çështja primareve. Primaret si proces në vetvete janë të shkëlqyera. Por në një pjesë të saj u kthyn për mbrapshte, jo primare. Sepse u caktun ato persona që nuk janë votu kryesisht, nuk janë votu, kanë marrë pjesën më të vogël të votave. Dhe unë nisem nga qarku i Lezhës, duke marrë parasysh se sikur mos t'ishte Gjin Gjoni dhe Lindita. Sa deputet do merrshim Lezhë, tu pas parasysh pushtetin arrogant Lezha. Dhe pyetjen e tretë, s'po mbahet me ta thanë, po ka që vështirë është të dorëzohet stafeta, doktor, sepse ti je një person që ke dhënë prova në 2013 si një burrë shteti. Ke dorëzu, po unë kam prap, kam dyshimin se ke frikë se do na vinë ai Lul tjetër. Dhe për këta ke arsye. Ju përshëndes, faleminderit.